Në studio të ftuar, pra kam në studio një të ftuar, ai është kolega gazetar, kreu i Unionit të Gazetarëve të Fierit, Vladimir Muçaj. Përshëndetje Vladi. Përshëndetje. U bë pak kohë, nuk e di nëse duhet të kritikoj ty apo të bëj autokritik për këtë vonesë në studio, por po e lëm kështu reciproke. Unë them ta ndajmë bashkë. Ta ndajmë bashkë fajin, peshën e fajit. Rëndësika që jemi sot në studio. Edhe të kam ftuar pikërisht sepse shikojmë një aktualitet të tengjeshëm me zhvillime politike, sociale, ekonomike, kronike, realisht me shumë ngjarje apo jo. Do ta nis pikë së pari nga një ngjarje orëve të fundit. Media vetëm për atë flet dhe shkruan, bëhet fjalë për kërcënimin e mundshëm të kryeprokurorit. Do të thuash përse them të mundshëm sepse ka shumë media që e kanë cilësuar si jo të vërtet, kërcënimin e kryeprokurorit Adriatik Llalla me mesazhe kërcënuese për jetën e tij dhe të familjes së tij, që edhe është ndërmarrë masa për vendosjen diku jashtë vendit të familjarëve të kryeprokurorit. Si u ndjeve pikë së pari kur informove për këtë ngjarje? Dhe e beson që ka ndodhur apo jo? Sepse kur lexojmë shtypin e dim që siç e thatë ju, edhe unë nëpërmjet mediave jam informuar si gjithë tjerë për të lajm shumë të bujshëm dhe shumë tërheqës që ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik, më fal. Tani dihet plotërisht që në çdo vend, sado me ligje apo me institucione të konsoliduara, që tjeta i vend dhe në shembull janë pafund, qoftë edhe rreth nesh. Po kjo nuk do të mohojmë atë faktin tjetër që kudo ka grupe kriminale të strukturuara, të ristrukturuara, apo në tentativa, domethënë, për të krijuar grupe mafiozesh për interesat e tyre, si thua, qoftë politike, qoftë financiare. Në këtë kuptim do të thosha që edhe në Shqipëri në gjithë të rrumpall gjërash, padyshim që ekzistojnë grupet kriminale. Por fakti që kërcënohet kreu i akuz aty ku të gjithë njerëzit që presin drejtësi, presin penalizim të elementeve kriminal, dhe pikërisht ky segment ku njerëzit thashë njëherë, qytetarët e thjesht presin që ai institucion të japë drejtësi, të vëri para drejtësisë grupet kriminale, individ kriminal, qofshin këta të rrugës, qofshin këta në politikë, qofshin këta në ekonomi, apo në administrimin e pushteteve. Fakti që kërcënohet kreu i kësaj akuze, që do formuloj akuzën e do luftoj krimin, është një nga skandalet më të mëdha, që trondit si thosh sigurinë e çdo qytetari. Unë më lejon të shpreh diçka, si unë e disa kolegë të tjerë e njohim nga afër Adriatik Llallën, pasi e ka punuar një kohë gjatë në Fier dhe marrëdhëniet e Llallës me sidomos me media ka qenë të shkëlqyera. Ai ishte një njeri shumë komunikativ, një njeri përkushtuar, e thon troç edhe duke qenë edhe gazetar, një grup i madh gazetar aktiv në shumë media qendrore e lokale, gjithashtu, nuk e kishim parë një herë që ai të pinte kafe me një person që mund ta shikojë shtrembull, me një person të inkriminuar, me një person që, si i thonë në gjuhën popullore, që ai s'ia vlen të pije kafe. Në këtë kuptim do të thosha që figura e Adriatik Llallës, pa dashur të bëj biografinë detaje, në fundit ai është një detyrë ku e ka zgjedhur dhe do ta bëj atë sa më mirë, por do të thosha që do ta ripërsëris fakti që kërcënohet jeta apo familja e kupolit së akuzës të një vendi, ky është një alarm shumë i madh. Dhe tjetra pyetje, do kaloj te pyetja tjetër që më thatë ju, ka ndodhur apo s'ka ndodhur? Dhe unë këtu dua që të ndërhyj për ta plotësuar edhe pyetjen ndoshta të përgjigjen. Dikush do ta bëj avokatin e diallit, përpos pozicionit që un kam në vetvete apo mendimin tim personal, në pozicionin e moderatorit do të bëj antipode. Po duke qenë se ka ndodhur kjo ngjarje dhe për ta bërë të besueshme, për të qenë e besueshme apo pa besueshme, por realisht cila është, le të themi, ajo afere e madhe korruptive që prokuroria është duke jetuar që mund ta rrezikojë kryeprokurorin, sepse deri më tani ne nuk kemi të zbardhur asnjë çështje. A kemi ne ndonjë çështje me kaq peshë që po hetohet, se
Se në thelb, duke se informacioni që kanë qytetarët është i pakët, e dim që puna e prokurorisë nuk është një punë që duhet publikohet e gjitha, por në thelb, a ka hetuar vërtet prokuroria ndonjë skandal të masave të mëdha? Sa ta rrezikon prokurorin? Faktikisht organet e drejtësisë në Shqipëri herë nuk ka qenë shumë transparente me aktivitetin e tyre. Unë jam plotësisht dakord me atë që thatë ju që kush është ky grup kriminal. Jo, grupe kriminale ka, edhe media ka qenë prezente ose ka qenë pasqyrë i ka evidentuar të gjitha rastet e krimit në Shqipëri apo grupeve që janë kapur nëse për shembull është kapur një grup kriminal nga policia dhe ka shkuar në dyert e prokurorisë apo të gjykatave, media ka avancuar një hap në te, ka zhbiruar si thua gjithë rrjetin apo fjetë e ka dhënë biografinë krimit në sytë të opinionit publik. Nëse prokuroria nuk ka qenë edhe shumë transparente, si thua, ndoshta edhe për efekt të specifikës punës të institucioneve drejtësisë për rrugën e hetimit, për rrugën e sekretit e tjerë, por kjo nuk ma mbush mendjen që këtu ka ekzistuar në të gjitha herët edhe transparenca me media dhe me publikun. Tani grupe kriminale këtu ka sa duash në Shqipëri. Mirë, ajo që më shqetëson mua është ka të bëjë me faktin tjetër. Ky prokuror kemi qenë ne gazetarë të kërcënuar. Realisht kemi qenë. Mos ta filloj nga vetja që mos i personalizoj gjërat të mburë mund tani se ka bërë punë më dhe jam kërcënuar. Kjo është reale, këtu në Fier. Edhe kolegët tanë këtu kanë qenë të kërcënuar, ka reaguar media, ne vetë kemi darë konferencë shtypi. Ora kemi dhënë piketa. Tani një prokuror i përgjithshëm që nga kërcënuar, familja e tij që nga strehuar në një vend perëndimor siç thotë në Gjermani. Normale, çdo njeri është i përgjegjshëm për familjen, për fëmijët e vet do marrë masat, por do të thoshë atë tjetër që ky prokuror do të dalë në konferencë shtypi apo edhe institucionet të tjera të përafta me organet e drejtësisë apo edhe organet ekzekutive do të dalin e ta thonë hapur publikun nga kush vjen kërcënimi, cili është ky grup kriminal, sepse kjo do të ishte edhe më e besueshme pastaj për si thua do të qetësonë disi publikun, a dihet ky grup kriminal apo është një lojë. Pra unë jam midis asaj të këto drithijet e këto dyshime ekzistojnë. Dhe transparenca e prokurorisë me drithije ka qenë. Jo, më vjen keq ta them sepse duke njohur integritetin moral dhe intelektual të Adriatik Llallës, duke përfituar gjithmonë nga marrëdhëniet e punës që unë e shumë kolegë të tjerë kemi pas me të, po edhe tani aktualisht, do thosha që nuk dua ta besoj që të jetë një trillim nga vetë krye prokurori. Po gjithsesi fakti që doli në media është publikuar tash ka marrëdhënë lajmi, që kërcënohet me jetë familja dhe prokurori, ky është një lajm shumë i keq për të gjithë ne. Po, sigurisht. Ndërkohë, do t'i kalojmë nga tema në temë, sepse i tillë është dhe aktualiteti. Zgjedhjet në Dibër është folur, stërfolur, por le themi se si zgjedhjet në Dibër sformuan nga ai avioni i parë për i cili u rrëzua në Ishëm. Dhe këtu përsëri kemi dritije, kemi dy anë të medaljes. Ka nga ata që besojnë, ka dhe nga ata tjerë që mendojnë se realisht ky avion është një ngjarje e trilluar për të bërë që të harrohet ajo se çfarë ndodhi me zgjedhjet në Dibër, ndoshta rezultati etj. Unë po guxoj që të nxjerr në ekran zërin qytetar, se realisht ne takojmë çdo ditë qytetar në rrugë apo jo. Dhe qytetarët gjithmonë janë të ndarë në dy pode. Disa thonë po, droga është gjithandej, po bëhet trafik i papar. Unë nuk besoj ata që thonë që unë nuk besoj që unë personalisht nuk do ta lidh dhe nuk ka logjik për mua sipas analizës që unë bëj të lidh zgjedhjet e Dibrës me rënien e avionit në Ishën të Durrësit. Nuk ka lidhje fare kjo punë sepse janë dy gjëra krejt në një sfond shumë të hapur. Avioni ka historinë e vet, edhe nëse do më dish opinionin tim, unë do të thosha që avioni është avioni drogës dhe këtë mua nuk ma hekta mendja askush, pavarësisht se si vazhdojnë edhe mbyllen hetimet. Një avion që pretendohet se është nisur nga Lecce për në veri apo në jug të Italisë e devijova kaq shumë edhe një profesionist, aviator profesionist, devijova kaq keq edhe mbrin në tokën shqiptare. Do të ishte një budallak fëminor, por absolutisht, ajo, pastaj janë shumë faktorë që dolën dhe falet e medias realisht. Jemi përsëritur e media. Unë nuk do të përkthem media se jemi vetëm media, por faktikisht kjo është një gjë reale. Kolegët tanë të kronikës të investigimit kanë nxjerrë fakte të tjera, gjitha pistë
ishte punuar, ishte rregulluar etj. Problemi është shumë i thellë. Avioni ka ardhur për drogë aty dhe pikë, dhe aty s'ka lidhje fare me Dibër. Jo se do kalim te Dibër, pse un kam një opinionin tim e kam. Do të pyes. Po e thën kështu që ky avion erdhi për drogë, duke thyer masat e sigurisë, radarët ta nuk e kapën. I takon që i përfshirë është, le të themi, edhe Italia, sepse ai që ande erdhi. Një avion nuk mund të niset kështu kot ku të rru, të nisë dhe të ikje të kaloj kufirin, të shkoj në një vend tjetër, apo jo? Unë jam plotësisht dakord. Avioni erdhi nga Italia dhe sigurisht. Dhe edhe pista që po hetohet edhe thënë edhe media po e lakon, është një grup i strukturuar i drogës me personazhe edhe në Milano edhe në Shqipëri. Personazhe jo vetëm të kriminalitetit, por dhe kjo është një grup, sepse i policisë. Realisht ai nuk u nis ju shkrep në orën 12 natës dhe po shkoi unë tani në Durrës apo në Ishëm atje te vendi ku ai nuk e realizoi dot me sukses gjithë rrugtimin e tij. Padyshim që edhe atje ka element. Padyshim që edhe atje ka grupe të drogës e të kriminalitetit. Por tek ne lënë shije shumë të keqe, sepse po lakohen shumë nga mohimi ju bë nga politika, edhe nga kreu ekzekutivi, nga Edi Rama, realisht. Kryeministri kur plasi avioni i parë, më thënë janë miza, janë mushkonja, ran di Viagra këtu, doli Gjirokastër, u lakohen në Seman. Ky ishte një fenomen që realisht është edhe i papritur. Që të flasësh si ti akuzosh gjithë, është, do të thosh, është mëkat. Ti akuzosh gjithë politikën, ti akuzosh ministrit apo kryeministrit, ti thosh, unë nuk jam për këtë lloj kritike. Unë jam për investigime të thella, edhe kur të ketë fakte, atëherë duhet të ketë guxim, qoftë edhe nga ne si përfaqësues të medias, apo edhe institucionet vendimarrëse, ta vënë pikën mi, se këtu janë të gjithë në akuzë. Këtu s'milet vesh. Po, akuzojnë të gjithë. Bie avioni, erdhi italiani, këtu bëhet avjetor Semi Tahiri, bëhet ai opozitës, drogën e kemi pasur në kohën e PD-s, kemi në kohën e PS-s, ky është një fenomen. Por ai do thosha me pa fjalë redi për të shkurtuar dhe për mos ngënë shumë kohë të minutët e emisionit tuaj, unë do të thosha që ky është një fenomen. A ka këllë që ky shtet të godasi mafiozët, jo të godasi fshatarët e shkret, vetëm mbjellë e 5 rajnë atje, e fut në burg. Po, nëse ne themi se shteti është implikuar, atëherë shteti s'ka si të godasi, do të godasi veten, e thënë kështu. Shteti duhet i vëj pikat me i, ky është një fenomen që nuk është gjithë mirë për jetën e shqiptarëve. Kjo sjell vetëm largimin e vëmendjes, largimin nga gjërat shumë jetësore, siç është shkolla, edukimi, kultura etj. Droga asnjëherë nuk sjell gjëra të mira tek personaliteti njeriu. Ky është fakt dhe s'është nevoja të zgjatë, mund të bëjë tani psikologun e thellë. Ky është një fenomen që duhet goditur. Duhet edhe vullnet, realisht duhet vullnet politik, po këta hahen, më falni shumë, si qenë me njëri tjetrin. PD akuzon PS-n, PS akuzon PD-n, edhe kjo punë në këndvështrimin tim them se do të vazhdoj, do të jetë një lojë kungulleshe shumë e gjatë që do të bjen mbi kurrizin e të rinjve, kurrizin tonë të gjithëve. Absolutisht po. Po me Dibrën çfarë ndodhi? Pas skandalit Shukriu, që mendoi se do ta betonizonte fitoren e kampit blu, realisht, të gjithë kështu mendonim. Pas asaj që ndodhi me Shukriu, por ndërkohë diferenca ishte 4000 vota. 4000 çfarë ndodhi? Çfarë mendon se ka ndodhur? Unë e imagjinoj, po nuk e imagjinoj kot, të them, imagjinoj çfarë do të nga indicia. Tani indicit janë pa fund. Po. Temi realist. Partia Socialiste është konsumuar, qeverisja. 3 vjet është konsumuar, të konsumon vetë pushteti. Sigurisht. Se gjatë fushatave thotë do bëjmë këtë, do bëjmë këtë urë, këtu do shtojmë të rrugë, është normale. Kjo ndodh edhe në Amerikën me 200 vjet demokraci. E vërtet. Nuk është të thënë që të gjithë ato që thuan në fushatat elektorale do, por le ta pranojmë. Tani çfarë ndryshojnë Dibër? U rrit mirëqenia, pati investime, absolutisht që mungojnë investimet, po themi kapitale, le të marrim me fieri, ose do merr mundësi të flasë për ca gjëra pozitive e disa gjëra që unë kam vërejtje për qytetin tim në këto periudha. Por jemi te Dibra. Çfarë ndryshojnë Dibër? Po dhe skandali më i madh, ato që shuan këta, që fitoi me një diferencë 400 ca vota, sepse i pari Shukriu. Po, Shukriu fitoi shumë ngushtë. Biles Rama u tha
grave të PD-s votojnë këtë burrin këtu dhe se ky është burri i ndershëm. Tani ai doli më fal me brek të grisura. Dhe ky ishte një minut shumë i madh. Po të flasim për nga subjekti politik që solli, domethënë kandidatët. Tani të flasim këtu nga veri, të themi për atë kirurgun apo të diskutojmë me figurën e këtij ish zënës ministër që ka qenë ky kohë në PD-s, është gabim, sepse këta janë shumë larg nesh, por këta janë dy njerëz, janë drejtë e Zotit, kandiduan, atë solli për D, atë solli për S-ja, dhe ky humbi 4000 vota. 4000 vota, kjo diferencë, thash, argumenti im që unë dyshoj që aty diçka ka ndodhur, e dyshoj te fakti i diferencës në zgjedhjet e kaluara, të Shukriut, të kohës Shukriut, dhe çfarë ka ndodhur në këtë periudhë që njerëzit kanë mbushur, të thënë po, do votojmë. Janë disa faktorë. E para punës që shumë votues janë joshur nga pushteti. Kjo ndodh. Partia që është pushtet në zgjedhjet e pjesshme lokale gjithmonë ka fituar ajo parti që janë një faktor, janë të sfumuar, ja do votojmë këtë tjetrin, po çfarë do na sjell ky? Ai nuk ka mundësi se qeveria po është e kuptueshme kjo pjesë. Fiton PD-ja me kryeministrin, një komunë siç ka qenë rëndom në kohën para se bësh reforma, nuk çeleshin fonde, dhe kjo u bë si traditë e partive politike. Ky është veprim për mua është kriminale. Fitove si kryeminist dhe kryeministri i gjithë shqiptarëve, do t'i ndash fondet të ardhurave të mira publike në mënyrë sipas numrit të popullsisë etj. Për t'i vënë si thosh fjalën e fundit të Dibrës, unë do të thosha që aty ka ndodhur kjo që unë thash, presioni i pushtetit, joshja me vende pune, po edhe kjo të kanabisi, po edhe tani do va shkullim, atë bimën e tjera, këto janë mbledh gjithë këto faktorë ndikojnë në këtë farë rezultati. Dhe tjetra, disa media, 3-4 media, 24, emisioni Stop apo Fix Fare, dhe nxori fakte, u vidhën shqiptarët. Dhe këtu redi për ta mbyllur se u zgjatëm, më duket shumë te Dibra. Do të thoshë që këtu nuk janë të rrallë njerëzit që kanë integritet të pasë politik. Unë personalisht, jo po mburje, po ti isha kandidat, të shfaqesh ato vota aq hapur dhe shiqare fare të vjedra, unë nuk do pranoj mandatin e X njësia apo siç është ai. Pra, e arrim do të leve këtë standard, unë them, kjo është shumë larg. Do ishte vllai kandidatit, më duket se ishte. Vllai kandidati, po Baxhanako kandidati pa rëndësi ka. Jo, do të them që edhe kandidatin fakti që në atë kuti e shfutur votë e vjedhur apo me makinacione të tjera, do të thotë që edhe ky që fitoi, që mori vullën vlla, është i përlyer. Po. E ka mandat të përlyer ai. Kjo është historia. Do të kaloj paksa tek kampi blu. Më historikisht Partia Demokratike më është dukur shumë e bashkuar në unitet, në unison, ndoshta pothuajse të plotë të mendimit. Duket sikur këtë humbjen e Dibrës e kanë njohur eksponent të rëndësishëm, e njohur si humbje, edhe jo si blerje vote, si zgjedhje të padrejta e këto ndërhyrje të tjera. Duket sikur edhe vetë PD-ja, le të themi Majlinda Bregu, jo vetëm, që janë në një mendim që problemi qëndronte me Partinë Demokratike, edhe jo me, le të themi, me këtë humbjen. Unë the pak për unitetin që ka unitet brenda Partisë Demokratike. Opozita ka treguar të qenë në opozitë ka shpërbyer. Me dy fjali do të them që e kam kuptuar shumë herë këtë fenomen. Dikur kur u përmbys sistemi kishte idealizëm partitë politike, qoftë PD-ja, si te PD-ja dhe te PS-ja. Flas në fillimet e para të pluralizmit politik në Shqipëri. Ka pas shumë idealizëm. Kur them ka pas idealizëm, njerëzit ishin të bashkuar rreth një ideali, rreth një ideologjie, qofshin ata të PD-s tash edhe të PS-s. Kishte kompaktësive, primesh, kishte dashamirësi, ndërsa me kalimin e viteve duke u futur ekonomia tregu, duke u rritur interesi ekonomik, u fut para në mes, prona etj. Unë do të thosha, e them pa frikë, edhe ky është opinioni im, ndoshta të tjerë kanë tjetër opinion, edhe kjo është më se normale, por do të thosha që në Shqipëri mungon ky lloj uniteti që e përmendët ju, po edhe unë dëshiroj që të jetë ashtu realisht, po kjo nuk ndodh. Në partitë politike ka pluralizëm karakteresh, më shumë se sa pluralizëm apo unitet të unifikuar për të realizuar një program. Tani, realisht modën pëlqen të mbështesë, të thoshin fjalë të mirë për një të ri që vjen në kryet një detyrë, dhe
Kjo është njerëzore në të parë. Dhe Lulzim Basha mendoj që po bën përpjekje të pafundme për të fituar leadershipin, për të qenë ai në vendimarrje edhe për të ndikuar te grupi parlamentar. Tani disa aty ja veshin humbjen në Lul Bashës, disa tjerë thonë shumja e PD-s, sjellin shumë faktor. Mos harroni që edhe aty ka filluar lufta për mbijetesë brenda Partisë Demokratike. Edhe pak kohë vinë zgjedhjet dhe do bëhen listat e deputetëve. Unë mendoj që edhe kjo ka të bëjë shumë me këto diversitet debatesh që kanë lidhur në PD. Është mirë kur një parti politike ka debate kësaj natyre dhe shfaqet ky debat, por unë do të thosha që nuk besoj se është një debat më tepër i shëndosh për ta fuqizuar Partinë Demokratike, sesa një debat brenda një interesi personal. Do të thosha që PD-ja aktualisht është më çakorduar se kur, sepse gjithë to fakte që dalin në dritë, gjithë ky korrupsion, le ta pranojmë, ka korrupsion, është nuk ka ndonjë përmbysje të madhe që thosh po, këtu as kemi ç'bëjmë, ka ndodhur këto investime, është rritur ekonomia, rritur pagat, janë rritur pensionet, janë shtruar rrugët, të rinjtë kanë mendet e librat, shkollat janë gjitha okay, një së faktor që mund t'i përmend me radhë. Pra, PD-ja ka problemet e veta dhe unë Redi Pauziatu do të thoshë, unë fatkeqësinë të madhe shikoj me gjithë të meta që kanë këta, me gjithë të konsum politik që ka Partia Socialiste, bashkë me LSI-n kuptohet, do të thoshë që fatkeqësia më e madhe është që nuk ka një opozit që të ngjalli optimizëm, që të thuash me plot gojën, e qoftë se nuk e voton po më mirë, erdhën ta pushtet, halal, këta do bëjnë sa gjëra më të mira. Unë jam shumë skeptik dhe nuk jam optimist fare në këtë pikë. Po, në fakt ne për publikun, për qytetarët punojmë, për të informuar ata dhe me ta jemi vazhdimisht. Shumë shpesh pyetjet apo temat që diskutojmë, unë personalisht i marr pikërisht le të themi nga qytetarët. Dhe është krijuar një perceptim i tillë që po prodhohet vërtet dhe po tregtohet, po kaq shumë kanabis, kaq shumë hashash, apo thjesht opozita po bën një punë shumë të mirë që ato raste po i publikon vazhdimisht. Kjo një përgjigje, një mendim personal. Është thënë, për shembull, e ka përdorur si fjalor pozita që ka ndodhur në kohën tuaj, po ju si publikoni. Tani ne po i publikojmë. Po ky s'është justifikim realisht. Absolutisht. Nuk është justifikim, sepse nuk jam fare unë me këtë fajnë ka Berisha, ore, e shduke Lazaratin në faqe e dheut, ishte një arritje shumë e madhe, edhe të gjithëve na dukeshte pa besueshme që të futeshin në Republikën e Lazaratit. Po tani na ka plasur Lazaratin në Dibër, ka dalë Lazaratin në Kukës, ka dalë Lazaratin në Fier, ka dalë në Tepelen. Nuk është fakt. Tani kanë qenë apo s'kanë qenë, atëre ç'po duhet mua, të jem pushtet. A ke mundësi, shiko, unë e kam ndjekur fushatën e luftës kundër kanabisit në një periudhë shumë gati ka qenë cakrani si Lazarati. Atëherë nuk ishte shumë struktura policia e shtetit. Ishte struktura shumë të cunguara, po kishte një unitet, një bashkëveprim shumë të fortë me polici, pushtet lokal dhe komuniteti. Dhe në vitin 2002, mos gaboj, unë ka bërë një reportazh dhe një të përditshme, komuna e Cakrit nga komuna e Ashashit e shkryet komuna e Vreshtarisë. Dhe për shumë kosh nuk pam bim të mbjellë. Nuk është justifikim.